Jemi në Zerze këtu te Kujta Tek. E falemendoj mërgimtarin, një të familjes Zeqirëve, s'pja cek emnin, që të bën burimin me maqinë të lamjes, se ka pas nevoj. Kem premtue, pasi po punon për fshat. Kol. Qyre, qëto janë zero. Po. Qëto kemi qitë e para, që kjo programi kryesor, për këtë teshës. Po. Mos që të shtu e këtë temperaturën, që goa 60 Po, gradë, po. e shtu bish me gisht sa po dush mi la. Po thonë shembull bardhat 90. Që shpejtësinë gjithmonë 800, edhe në fund e ki start. Edhe mos pe kish pushta. U kry, Kur ta krye del zero këtu, kur del zero veç e nalish. U kry. Okej? Atë bërim inshallah e gëzon. Pas jemi në prag fest Bajramit, ja gëzojmë fëmijën pak. Shpijen ja kemi lynë fakt. Unë ko marrë iniciativë Dalia, Muhamed Ali Hoti me firmën e tij ja ka lynë, se i ka pas këtë vlog. E, bërimi tash po premton që nxënësit më të shkolla s'ka më ngucë me ta. Ky unë luft me nxënësa. Ata ngucin, ky nguc. Mu mos më do ka të iqë. Djali tonë mund i ble kifle. Ua, prite, prit, prite! A ti qitë ripin? Ah, bravo, të lumë. Ah, shit bek, bre. Klodit i shit rasat. Vesh në të shet. Burim, ju lumë dorë, ju lumë shin dorë me dënatin, që krejt pastër është. Që shporta mbetorinëve. Që, po që. Ah, që ashtu bërim. Po, gjujna petlina, që. Ja, e të konë bërim, mësohen ka ta dale, që shporta tjetër atje. Po, tash këta të gjujna poshtë. Ja, dhe mësohen se të ka nisë më mësu. Që, Mirë është bërim, mirë është. E pastër. Që, po, ko pasë këtë. A i ki pasru? Që, Ah, ty të lumë. para, po, dula ka. Që nëse mi Elshani të kënajmë, që të ka vra me Ali Hotin, demonstrata. E ku ka të la tesha në dorë, e me korit. Ja, tash s'ki me lanë dorë. Dalia e ka ly me firmën e vetë. I lumë Dali, respekt. Ah, që sa bukur. E kemi lidhë mirë, shty e ka donë që tash. Qëtu, Mirë, bëri. mes. Qëtu, ose qëtu, hajt. Që ty. Hajt, bëna në mes. Bë. Mirë është. Ja fut start 60, që. Hajde, bismillah. Që veç filloj. Që veç për marrë ujnë. Që mur pasin. Para Bajramit, sot është unë, e dill, të honën. Krejt duhet me fshi me fshis, pasi nuk po ka maqinë që i fshin trotuarët, s'koj asfaltit. Vesh që ajo na mungon. Me pas ata ato, bëhet shumë ma bukur. Tash munget saj, duhet me fshis me hi. Nuk shumë me kosita dhe para Bajramit, edhe parkit. Edhe bëhet mirë bërim. Po, majorimit këtë. A, që sot e shtun. E shtun, sot e shtun. Unë alë më të kohë. Që të cekës. Jo bërim efekti plehut, që që kanë zi barin. Zi bari o po. A peshe, çfarë efekti ka dhënë plehu?